Në këtë seancë në gjykatën e posaçme, për herë të parë, do thirret për të dëshmuar Shkëlzen Berisha, djali i shkryeministrit Sali Berisha, dhe tani më gjykata e ka pranuar pra kërkesën e SPAK-ut. Nga ana tjetër, do t'jene edhe 71 persona përfshire dhe i shefin e shtabit Luan Hoxha dhe disa persona të tjerë që ndodhen jashtë vendit, të cilët sërish do të thirren si dëshmitar. Ndërkaq, më herët avokatët kërkuan thirrjen si dëshmitare edhe të 90 personave përfshirë dhe politikanë dhe ish-ministra në SBA dhe në disa vende të Bashkimit Evropian, por gjykata e refuzoi këtë kërkesë të avokatëve të mbrojtjes. Kujtojmë se Fatmir Mediu dërguan në gjyq për shpërdorim detyre në shkurt të këtij viti, pasi SPAK rihapi dosjen me kërkesë të familjarëve të viktimave. Edhe një herë, për gjithçka ndodhi sot në seancën e zhvilluar pra për çështjen Gërdeci në gjykatën e posaçme, do të kemi kolegen Keti Banushi. Keti, të përshëndes edhe një herë në mënyrë të përmbledhur në lidhje me vendimet që mori sot gjykata e posaçme për çështjen Gërdeci. Përshëndetje Besa, pra ishte një vendimi pritshëm nga ana e gjykatës, pra sot duhet vendoste për listën e dëshmitarve, të cilët janë kërkuar si nga prokuroria, nga mbrojtja, por edhe nga avokati i viktimave të tragjedisë Gërdecit. Pra, në total ishin kërkuar 72 dëshmitar nga avokat, nga prokurorët e çështjes, të cilat u pranuan nga ana e gjykatës, pothuajse të gjithë, por nuk pati dallime, ndërkohë që pati refuzim të disa prej dëshmitarve të kërkuar nga Zoti Mediu, pra bëhet fjalë për personalitetet e huaja të cilët ishin listuar në listën e 91 dëshmitarve të kërkuar nga ish-ministri i mbrojtjes dhe avokatët e tyre. Por, debati pati dhe në lidhje me kërkesat e tjera që pati Zoti Mediu, pra dhe avokatët e tij, në lidhje me për disa kërkesa në lidhje me pyetjen e ekspertëve që kanë kryer ekspertimin më parshëm në seancat e më parshme, në lidhje me shkaqet e shpërtimit, pra dhe në lidhje me kryerjen e një eksperimenti tjetër për të provuar që vërtet shpërtimi ka ardhur nga saldimi i karrocës apo jo. Të lidhje me këto kërkesa të bëra nga avokatët të mbrojtës të Zotit Mediu, gjykata nuk u shpreh ditën e sotme, por rezervoi të drejtën të shprehet pasi të dëgjoi të gjitha palët, pra pasi të marri, pasi të shqyrtoi ekspertimin që do të sjellë SPAK, dhe nëse do të ketë dyshime, atëherë do të kërkojë dhe pyetjen e ekspertëve dhe më pas mund të vendosë dhe përbërjen e ekspertimit. Por në këtë moment ajo nuk u shpreh, pra rezervoi të drejtën të shprehet të paktën në seancat e mëvonshme, dhe ky ishte dhe qëndrimi i avokatit, i cili e quajti të padrejtë mos shprehjen ditën e sotme të gjykatës në lidhje me këto kërkesa që ka bërë Zoti Mediu. Sa i takon kërkesës që ka bërë avokati i viktimave, pra ishte një listë me 12 dëshmitar, gjykata e rrëzoi si kërkesë, pasi të drejtën për të bërë kërkesa me dëshmitar e ka vetëm prokuroria sipas saj, dhe nuk e ka avokati i familjarëve të viktimave. Gjithsesi, kjo ishte ajo që u zhvillua ditën e sotme, ndërkohë gjykata ka caktuar në datën 23 tetor për të vazhduar seancën e radhës, ku do të thirren 15 dëshmitarët e parë të akuzës. Bëhet fjalë për viktimat e tragjedisë ose familjarët e tyre. Pra janë 15 persona të cilët do të thirren për të dëshmuar në seancën e radhës, e cila do të zhvillohet ditën e martë. Ndërkohë, gjykata ka vendosur po ditën e sotme që gjyqi Mediu do të zhvillohet çdo të enjte në orën 9. Pra ka përcaktuar jo në këtë radhë, pra jo në në seancën e radhës do të zhvillohet ditën e martë, por ditën e martë i javës tjetër, ndërsa në vazhdim gjyqi për ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu, sipas gjykatës do të zhvillohet çdo ditë e njëjtë në orën 9, pra pasi ka një listë të gjatë dëshmitarësh për të pyetur dhe për të shqyrtuar, ndërkohë që do të thirren edhe dëshmitarët si të akuzës dhe të mbrojtjes, dhe më pas do të shqyrtohen dhe provat e paraqitura dhe të ngjitur nga SPAK, por që do të kërkojnë edhe nga ana e avokatëve mbrojtës. Pra, është një punë intensive, Keti, që do të kërkojë më shumë angazhim, pra prandaj është përcaktuar ndoshta edhe kjo datë fikse. Po sa i përket komentit të zonjës Durda lidhur mbi pyetjet që ju i drejtuat si gazetar, dhe sa i përket thirrjes në gjykatë të Shkëlzen Berishës. Të paktën zonja Durda sa i takon dëshmitarëve të kërkuar nga ana e tyre, ajo tha që po thuaj se ishin të përfshirë shumica e dëshmitarëve në listën që ka
bërë prokuroria, vetëm 3 dëshmitarë që pastaj janë të rëndësishëm dhe nuk ishin përfshirë në këtë listë. Ndërkohë në lidhje me Shkëlqim Berishën, ajo tha që më shumë ajo ja kërkon shtetit dhe të paktën për Shkëlqim Berishën nuk dinte që të kishte një funksion shtetëror. Pra, ky ishte të paktën përgjigja që dha zonja Durda në lidhje me pyetjen për Shkëlqim Berishën. Por Shkëlqim Berisha si dhe persona të tjerë të kërkuar nga ana e prokurorisë do të jenë dëshmitarët e radhë që do të thiren, pasi prokuroria e ka marrë në bazë të listës rendore të kërkuar nga ana e prokurorëve. Pra, siç është lista rendore, siç është renditur lista e dëshmitarëve të prokurorisë, ashtu do të thiren edhe, edhe në gjykatë, në këtë mënyrë do të thiren edhe në gjykatë. Pra, ftesa i është bërë 15 dëshmitarëve të parë, që janë kryesisht viktimat dhe familjarët e tyre. Viktima bëhet fjalë ata që kanë mbetur të plagosur nga tragjedia, ndërkohë dhe familjarët dhe të vrarëve, të cilë do të dëshmojnë. Bëhet fjalë për do të nisë, lisa do të nisë dhe me nga ata që e kanë vënë në lëvizje gjykatën, pra me Feruzan Durdën dhe Zamira Durdën, dhe do të vijojë më pas dhe i në dëshmitarët në numërin 15 rendor, që bëhet fjalë vetëm për familjarët dhe, dhe personat e tjerë që kanë lidhje me tragjedinë, të paktën që janë viktima të kësaj tragjedie në mënyrë direkte ose indirekte. E qartë. Faleminderit Keti Banushi për gjitha detajet në lidhje me çështjen Gërdeci.